Emocionet të forta vazhdojnë në quizin ton më të famshëm në botë, Koha Jote Show. Prej javësh kemi parë të vinë të ikin personazhe shumë të njohur në mbështetje të dy konkurrentëve tanë. Por, se kush do t'jenë dy personazhe të tjera të ftuara të natës së sotme, këtë nuk e dim dhe do ta zbulojmë tani. Koha Jote Show. Baby, one more time. Pra, kjo duartrokitje e fort, pra, ishte për 4 vajzat tona, Sildën dhe Lolën. Është një kërcim shumë i vështirë, sidomos tani që janë bërë 4 balerina, nuk e keni ide se sa të lodhshëm e kam këtë kërcim. Gjithsesi, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në Koha Jote Show VV. Këtu jeta juaj mund të ndryshojë nga kështu, si që ka ndryshuar 100% edhe jeta e konkurentëve tanë, apo jo, zoti Altin? Jo, e pasak, ti sa po unë 500 euro të para për sot. Zoti Elton, apo jo? Po, jeta jonë ka ndryshuar. E sakt, sa po fituat 1500 euro, wow. This is a hot game. Zoti Elton, kush është i ftuari yt për sot? Sa shpejt, i ftuari im për sot është një komshiu im. Dëgjoj këtu ti, i lirë. Po dëgjoj ti njërë se të lagje im është një në 2 i famshëm, Duronjër. Ashtu po? Shumë i famshëm. Kush është? Shumë i rëndësishëm, një këngëtar shumë i madh. Me ai ka rritur me brezat të tërë me këngën e tij dhe ka qenë mami im gjimnaz këngët e tij dëgjonte. Wow! Po, edhe emrin e ka aq të madh sa këngëtar është. Është shumë i madh, Luan Zhegu. Wow, ju duat trokitje. Emocioni, mirë se erdhe Luan, mirë se erdhe zoti Elton, mirë se ju rigjeta. Mirë se erdhe, atere, ti. Po. Ka ke ftuar soti? Edhe unë kam ftuar një mikun tim. Dgjok këtu ti, Po Beli. falë më dha, satir. Me që jemi me një lagje edhe ai person që ka ftuar unë është shumë i famshëm. Ashtu? Ai është një njeri që ka qenë në çdo festival që ka bërë Shqipëria ndonjëherë. Wow! Është një këngëtar fantastik. Por për fatin ton të keq ai gjithmonë ka marrë vendin e dytë. Dhe imagjinoni, kur ai merrte vendin e dytë, ne fikshim dritat në shenjë zije. Wow! Ai është Kozma Dushi. Wow! Ju dua trokitje pra. Mirë se erdhët, si një famë. Pra, si që patë në studion tonë, kemi të ftuar 2 artistë të mëdhenj, 2 artistë të famshëm, pra, edhe pa unë bërkopra, leta fillojmë të loj me nga një pyetje, si thonë sa për të thyer akullin. Luan, kam një pyetje të thjesht për ju. Si thoni, më mirë muzika apo politika? Unë do të jap një përgjigje që i ka të dyja brenda, edhe muzikën edhe politikën. Kjo është Portokallia. Pra, ishte, E saktuve sa po fituat 30.000 euro. Wow. Mirësjes Luani. Dhe një pyetje tjetër sa për të thyer akullin për ju Kozma. Juve jeni një artist i famshëm, jeni një artist i madh. Do donim të dinim ç'është për ju një artist i madh në Shqipëri, një artist i madh e kam fjalën. Artistët shqiptarë në fakt janë të mrekullueshëm, njeri më i mirë nga tjetri. Por, nëse nuk mbështeten nga institucionet, ata janë një këpuc tjetër një tjetër. Kam ftohtë në korrik. Pra, ju falenderoj për këtë duartrokitje të fortë, të cilën vërtet artistët kanë nevojë për një duartrokitje të tillë, pra, për një mbështetje të tillë.
Ishte një përgjigje e sakt, pra juve sa përfituat 7 euro. Wow, pra ja... Mo ka shumë artistët, të lutem, se na buren siklet tani, të E tërve. ndërkohë, le ta fillojmë pra këtë quiz, pra këtë lojë sot, me një pyetje nga raundi do. Remi fasola si do? Nga raundi domino, zot Mino, jeton, mino, nga raundi mino. domino. Kujdes, pyetja e parë për sot është: a mund të rriten, kujdes, parat në pemë? Pa tjetër që rriten derisa bankat kanë degët e tyre. Le ta verifikoj përgjigjen. E sakt! Juve sa po fituat 20.000 euro. Ju lumë pra, si që shikoni pra, që kanë sot, që kanë të pregatitur, Luani dhe... Fitoni. Dhe Eltoni. Sot Elton pra, kujdes pra, mos u ngut që të përgjigje U zoti kam pasur Elton. asnjëherë kaq shumë euro në konton time. Dhe nuk ke për t'i pasur për shumë gjatë, besoj. Kujdes, pyetja e radhës, kujdes do tjetë. Kujdes, sa a brirë a dhe moj ka një dem? Kjo varet nga lopa që ka për grua. Le ta verifikojmë. E sakt dhe përgjigja juaj Kozma. Ishte pra një përgjigje e sakt. Dhe juve, pra, kujdes, zoti Altin, kujdes, po s'kërceja ashtu si larv, pra kujdes, juve, zoti Altin, skuadra e zoti Altin, sa po fituat 13 euro. Wow, nuk jam pak, apo jo, kujdes. Mos u argjo, të lutem, mos u argjo. Le të idhemi pa humbur kohë tek raundi patatja e nxehtë. Këtu në këtë raund, skuadra do t'i bëjnë nga një pyetje njëri tjetrit për shumën 100.000 euro. Kujdes, Luan. Your question tonight. Qa thajmë? Është një anglishte që ka shpikur vetë këve, ka personale. Është kështu pyetja e radhës për pyetje. Cili është miku më i mirë i peshkatarit? Gjutari. Ja, është peshkaqeni. Peshkaqeni? E pa mundur pra 100.000 eurot, e pra sa po jumbi zoti Altin 100.000 euro, më vjen keq pra zoti Altin, sorry. Por edhe mos u merr me sorat fare ti, mos të vi keq se parati humbim neve. Më vjen keq, ndërkohë Kozma, pyetja juaj. Your turn. Të pret në rrugë. E pa sakt! Po tale, Po m'fal. po tale pritet ta të qenë që t'je mave. Po e vërtet, m'fal. Atëre pyetja juaj Kozma. Amana, po ti ta heq mendimin e uruar. Të pret në rrugë, në këmbë, kur ti vjen me makinën tënde, ja jep të gjithve pa problem, por me 10.000 lek nuk mbaron do të punë. Qëndron aty në rrugë, në çdo kohë, në çdo moment e gjen. Kush është? Ka thënë mami, ato vajzat ke rruga në dark. Jo, Xhanan, jo. E ke gabim. Është ai djalit e karburanti që furnizon makinat me benzinë. E pa mundur pra Kozmai. Sapo i rëmbeu. Po ikma se na i shpife më bë. Kozmai sapo i rëmbeu. Të lutem shumë foli këti, dëgjoj këtu ti e Kozmait, dëgjoj këtu ti. Pra ishte një përgjigje e sakt, pra Kozmai sapo i rëmbeu 100.000 euro Luanit, edhe ti zoti Altin, mos bëj gaf të kërcesh ashtu si Delengji, dakord? Le ta vazhdojmë pa humbur kohë lojën Si lop. me raundin i dyshimti. Ti zoti Altin, ke në i dyshim përpara se ta fillojmë të raund? Unë kam dyshimet e mia për ty. Atëherë ti sapo humbe 1.500 euro zoti Altin. Po bëjmë më bet më dha. Mos u shqetëso, mos u mërzit, mos u dëshpëro, zoti Altin, kjo është vetëm një lojë. Po pra, loj me lek. Kujdes. Të lutem, ulen qik betit. Po pra. Ulen qik betin. Është 5.000 lek një dorë, goditja. Ma vjen keq Kozma, to janë rregullat që ka vendosur producentët, juve në qoftë se ju pëlqen, rini. Qoftë se nuk ju pëlqen, Mirë se erdhe. rini. Nisere. Atëre pra, siç po thonim, bëhet fjalë për raundin i dyshimti, që është një raund nga muzika, është një raund për të cilin do të na ndihmojë Vizu. Maestro Arjani. Jani, Kujdes pra. Atëre, Kozma.
ju i pari. Unë do të këndoj refrenin e një këngë, edhe pastaj do t'i bëj një pyetje miku tim Luanit. Në të pyetën, kush të doli, thuaj se të dolëm ne. Zëmras, se që foli, nga kabina numër 3. Luan, pyetja ime është, çfarë i tha djali nga kabina numër 3 ati shokut vetë në telefon? Alo, ty dhe gjoja, dhe zërin të ngrodon pranë doja, se që halun të rin, dhe në qast të tash të dua, dhe kjo ndo të kështo njeri. E sak, pra, ju lumë pra 100.000 euro për skuadrën e zotit Elton. Ju lumë pra, Luani dhe... Eltoni. Luani dhe Fitoni. Ona për Elton. Pra kujdes. Luan, your question tonight. Tonito. Pyetja. Ja, sa shpejt mësojët anglisht jam me këtë? Edhe unë do të këndoj një pasazh të një këngë, pastaj do të ju bëj një pyetje. Tell me. Yes. O det, i ka 3 det, di këngën time ma dëgjoj, ju i som bamën një ovale, për dashurin zëmra këndoj. Pyetja, çfarë i som banin valet? Iso dhe valve janë këto Luan Zhegu. Det, sa shumë jam me jetën tonë ti, kalëro, ti gjithmonë tek sytë e mi. Është e sak pra, 100.000 euro të tjera për skuadrën e zotit Altin dhe Kozma Dushi dhe le të verifikojmë pikët për sot. Pra kujdes, për sot fitues është zoti Altin. Dhe për herë të parë, bashkë me zotin Altin, fitues është edhe Kozma Dushi, i cili gjithjetën ka marrë çmim të dytë, por sot me një çmim të parë këtu, në kuicin tonë koha jote ShoVV. Ju lumë, bëra shaka, nuk fituat asgjë. Ishte pra një shaka, fis joge, i tis mines, loja si që dihet ka dalë barazim, pra, ku ishim i gjëkundi, qfar bëm i gjësendi, lojë jote komplet. Jote është kompletë. Falenderojmë miq tanë me një duar trokitje të fortë, pra falenderojmë Luan Zhegun dhe Kozma Dushin. Edhe duke e mbyllur, ju uroj të gjithëve shëndet dhe fat. Kjo. Dhe fat. Natën e mirë.